kodi zgjedhor është shumë i qartë. Qartë përcakton ndarjen e vendeve në Komisionin Shtetëror Zgjedhor ndërmjet pozitës dhe opozitës. Kemi një vend bosh që është, domethënë që i takon opozitës, domethënë procedura është shumë e qartë. Prandaj nuk i kuptoj deklarimet e tilla se duhet deklarohet Komisioni Shtetëror Zgjedhor ose duhet ndërmerr iniciativa të tilla tjera në organe tjera, për shkak se vetëm është një shpërndarje mjegulle, të kryesh mjegull, të kryesh pasiguri në punën e institucioneve për një situatë që është shumë e qartë edhe në aspekt ligjor edhe në aspekt politik, se kujt i takon antarin në Komisionin Shtetëror Zgjedhor, qartë i takon opozitës shqiptare, dhe në rastin konkret ka marrë veshje ndërmjet partive opozitare që janë të përfaqësuar në Kuvendin Republikan që ti takon opozitës shqiptare. Nëse një çështje që është shumë e pastër, një çështje që është shumë e përcaktuar, janë rregulla loje të përcaktuara që kodi zgjedhor i ka përcaktuar. Kodi zgjedhor është i aprovuar mbi bazën e marrëveshjes së partive politike që janë të përfaqësuar në parlament. Nëse diçka tillë prishën rregullat e lojës në prag zgjedhjeve, domethënë është një sinjal shumë negativ se diçka përgatitet për zgjedhjet tashmë parlamentare. Dhe prandaj nuk e kuptoj edhe gjithë situatën që krijohet nga ana e kryetarit të kuvendit, po edhe eksponentë tjerë që krijojnë situata të pasigurisë në skenën politike maqioni. Kur situata është e qartë, çdo gjë është normale, çdo gjë është brenda procedurave, brenda rregullave demokratike, brenda legjislacionit, edhe ashtu duhet të përfundojë.